cila më pasivizoj, për ashtu, nuk e dija vetë se si, për edhe do të fillova të bëj një mbipesh, e cila për fatë keshë nuk shijet si bëhat. Asë një herë ti nuk e shojsh vetën si, si po vjen dhejtë ajo, po kur vjen një kohë ti matësh, edhe më rinë në shkallën 107 kg. Fakt. 107 kg. 107 kg. Keni pas. Bashkëbizedusin e ju i keni pas. 107. Me pesh 107 kg. A ka qenë, a ka shku gjatë kjo, se shumë shpesh, kur në ndodhë që kjo pesh, edhe mu më do këtë njerë e pa ta rok 100, dhe më thonë pa të përfasu, veç është që jo vonë, në ndin. Po, po, ajo, bo, të do të, ato obligimet e provimeve të fundit në fakultet, do të stresuse, do të ti... Të më thonë është impulsive. Pa kriter. Edhe do të më thënë puna, më thënë gjithmonë ullën puna, edhe vjen bipesha. Po. Ti, në bazë të logaritjeve, tri kafe në ditë ka një sheqer, ti ke morë kalorit e nevojshme për organizmin. Do të më thënë të ku vinë tri racione... Buka e, bureki e, karbohidratet, krejtë... Na që shkemi e qef, ka një mëllësin mra, pa... Po. Edhe ti, veç kur e shojsh vetën që vaga peshorja, që pridhemi, na... Po. Nuk është në regullë, veç ka ku ka prish. O ka hek peshorja, kur pi hypë. Po, kështu që... Edhe... Ashtë një etapë jetësore, ma dhe na specializimi... A kena i mënyrë, që shka e mënyra e motivimit vetvetës, ose se krejtë është problemi vullnetit. Po. Dhënë që vullnetin, shumë shpesh flasim për vullnet në emision, po përmendim që edhe vullneti është një sen që i hargjohet gjatë ditës. Që ta në mramje, zakonisht përfundojmë të i thy kejtë ato regullat që i kemi vendosë gjatë ditës. Dhe më thëmë, rami përfundojmë të i angur qukolada, dykush të pi duhan, ma shumë, dhe krejtë këto të i bo, se gjatë të në ditës të i enalë vetën, nale vetën, në fund vullneti i hargjohet, edhe prap i bim prej. Për qatë arsye janë edhe në veçërbim, janë qokoladat janë te arka. Dhe më thëmë, se e lodhë të i marë vendime, edhe të një hargjohet qaj forca e vullnetit. Po qysh e abonë tjo që me marë vullnetin që me ndala trend negativ. Po, edhe... ka qenë viti 1987, kërë kam fillu e specializimi në qytetin në Rijekës nga ginekologjia dhe obstetrika. Edhe kërë kam shku në atë klinikë, edheni ata dalmatinte e lartë, po. Do të ishishna gjithdo ditë, do të ata vital, edhe do të unë isha bo si me thënë, si me krasu vetën. Edhe thash mundëm. Okay. Edhe erë një ditë që unë fillova të vrapoj shkallëve ati qyteti që është sigur do të si një amfiteatër. E ka amfiteatër në njoftën, Rijeka. Edhe në gjitja aty në shkallëve, filloj një aktivitet edhe humba. Një javë do të 1 kg, atë na merr ai vullneti i qelnikit që do të bëj diçka të madhe. Edhe ashtu kam vazhdu. Po ajo prap në disa situata kur ki punë, familje, merresh me punë tjera, sikur vjen prap edhe më ka ardhur edhe një herë tjetër, do të po jo më shumë se 100 kg. Okej. Okay. Edhe sfidat kthehen, nuk është që e tek kalon një herë. 2002, unë kam fillu të vrapoj në shtegun ndurs. Po? Kam pas një banesa atje, që kam hala, akoma. Edhe, gjdo me njëz, unë kam dalë edhe kam bo njerë në ecje, ma thena, gjysë vrapi edhe në kontinuitet. Kam arrit, do të marë forcen edhe... gjusë maratona a parë, ka qenë Prishtina 2004. Prishtina 2004. Ma pasaj, kur nuk jom dalë prej gjusë maratonës Prishtines.